Fermerët e shatrave Bitinske Tren nuk ishin mundësi të vadisnin tokat bujqësore për shkak të mungesës së një rjeti për të furnizuar kanalet vaditës. Pas ngritjes së shqetësimit, Bashkia e Devollit mori masat për zgjidhjen e kësaj problematike. Puna ka nisur me shtrirjen e një rjeti tubacionesh që do të bëjnë më pas kalimin e ujit drejt tokave. Momentalisht drejtoria e bujqësisë është në territorin e fshatit Tren, ku po kryen hapja e kanaleve për ujitjen e tokave bujqësore. Po vendosen tubacionet për të sjellë ujin, për të kaluar në një krak që ka qenë gjithmonë problem, dhe momentalisht do të vaditen rreth 22.000 toka bujqësore. Nga furnizohen këto kanale vaditëse? Uji që vjen në këto kanale është nga lumi Devoll. Ky ka shërbyer gjithmonë për furnizimin me ujë të këtyre kanaleve për vaditjen e tokave bujqësore. Hysi thotë se për të lehtësuar punën e fermerëve, po kryen edhe një sër punimesh për gjatë tokave bujqësore. Drejtoria e bujqësisë do të jetë gjithmonë afër fermerëve në këtë kohë që është sezoni i vaditjes. Për çdo lloj problematike ne jemi gjithmonë në gatishmëri. Ndërkohë, ndërhyrjet e tjera çfarë po bëhen? Ndërhyrjet e tjera po bëhen çakullimet e rrugëve bujqësore, janë hapur kanale. Para dy ditësh në fshatin Tren është bërë një ndërhyrje në hyrjen të fshatit, është hapur një kanal nga drejtoria e shërbimeve. Dhe pastrimin e ujërave të zeza, që shumë shpejt do bëjmë dhe një ndërhyrje atje për zgjatimin e linjës me rreth 200 metra linjar. Fermerët në këtë zonë mbjellin kryesisht fasule, patate, grur, misër, jonxh dhe pemtari me mollë e kumbla.